Po shoh Migenën që është duke buzëqeshur. Ta pyes pak pse i duket situata për të buzëqeshur nëse nuk e kuptova unë gabim. Migena, më thuaj. Po, më vjen keq për pozicion mbrojtëse në të cilën prifti ndodhe, sepse ne që jemi besimtare dim shumë mirë që gjithë njerëzit janë gabimtarë, nuk janë perfekt, të gjithë bën gabime. Dhe do të ishte fare e thjeshtë që rasti në fjalë të trajtohej një njeri ka bërë një gabim, le të marri dënimin e merituar. Dhe nuk ka pse fare të i hym detajeve, a janë të vërteta apo s'janë të vërteta, fare mirë, prifti nuk e ushtron më atë dhe tyrë, deri kur të sqarohet kjo çështje. Fakti, këtu është më shumë dëmi moral publik që i bëhet besimtarve, se sa një prifti apo një gruaje që ka një histori të tillë që shoqëria shqiptare ka pa drejtësisht, se nuk e kuptoj. Atëherë, vetëm duket se ky teoricieni i nderuar teolog që thotë magjin. Kështu që s'kam çfarë të them më shumë sepse ajo që ne përfaqësojmë prej 22 vitesh është kaq korrekte dhe kaq e drejtë. Dëgjoj, ju po flasni, shikoj, nuk e kaq me baza. Zotri dhe njëherë është disa ta herë që po ripërsëritem duke të thënë që emisioni Fix Fare ka vendosur të transmetojë pikërisht këtë temë. Vetëm një moment, ju kanë mbledhur të gjitha provat e mundshme. Vetëm një moment me qetësi. Dua të pyes pak pastor dhe pastaj do kaloj tek Zhaku. Pastor, a duhet t'i shkohet deri në fund fakteve apo deri në momentin që të zbardhet situata të mos e kryej rolin e tij? Ka nevojë për një disiplinë më një herë derisa çdo gjë është sqaruar, që çdo gjë është verifikuar. Pra të ndalohet tani. Patjetër. Kur të sqarohet dhe verifikohet zotëria. Duhet merret një vendim tani derisa të sqarohet, po thotë të kundërtën asaj që po thoni ju, o zotëri. Vetëm duhet të dëgjoni. Edhe unë jam dakord, çuditërisht edhe me Migenën, çuditërisht edhe me pastorin. Duhet merren masa të menjëhershme. Donë se unë vetë nuk jam bërë si që ka shënë sifonet fetare për kace, që duhet merret masa dhe pasaj të sharojt situata. Qëfar e kishtë në zotin Qako, se kam përshtype dhe i zotin Qako. Pse duhet të gjukohet një njëri dhe pa baza? Kjo është skandalozit të tuar pse duhet gjukohet fix një njëri pa baza? Si mund të ngrim neve pa di, ku ndrejt një njëri ut? Në ratë parë, zonja ka shkuar në institucionet fetare, zotri, dhe njërë buja shpigoj këtë gjë. Ka shkuar, shankuar dhe institucionet fetare kam për cilë. Më pas i drejtuar emisionit Fix Fare, ku ha pas hapi kemi ndjeku problematikën e saj, derisa kemi shkuar në faktet finale. Zonja i është drejtuar institucionet fetare. Pa tjetër, e ka thënë, ka me shkresa zyrtare, e kemi të gjithë në kronikë. Zotria s'pës ka para s'gjën kronik. Qëfar lafe, mo zotri? Ka shkres zyrtare që i ka bërë institucionet për kace, si krye peshkopi i Beratit, si krye peshkopi i Metropolis në Flerit, janë në djeni të rastit. Qëfar je duke thënë, ankesës dhe nuk kanë dashur të jetojnë me zonjën, deri në fund të shkojnë kësa historie. Po si me zonjën, ku ajë nuk asë një fakt. Kjo është skandalo, nuk e di, do me të nuk arri do të mere me këtë zotri, se përsa e shë pas në shëtë që dhe mua mund të më bërë një fakt. Unë dua të them, absolutisht, me këtë po, ajo është një video, video e cila është prerë, që ta të vetë, sa të më të moralshme dhe sa më etike, në mënyrë që kur ti bëjmë foto, mos ketë asë një dyshime. Na tregore video dhe foto, më falë, zotri Qako, jo vetëm një sekundë, se mund ta mund të marrim përgjigjen e nevojshme. Zotri Qako, ju e keni ndjekur programin apo jo të plotë? Mua duket se nuk e ka ndjekur fare. Po, shumë të plotë. Si e keni ndjekur? Më tregoni pak a shumë në vijat përgjigje çfarë keni parë në atë program. Nuk kishte asnjë akuzë të faktuar. Kishte një akuzë të një gruaje që është arsyeja se ne jemi larg situacioneve fetare, sepse përfaqësuesit fetar në Shqipëri janë të tillë. Ma një shumë dëshimtar dhe buri asaj që thoshte që unë ka marrë për përgjësime që ka 5 vjetë që shkon me priftin. Unë këtë në kukë arita kështë. O, atër është marrëdhënja e tyre që ka vendosë shpun ka, nuk ka lidi me faktë. Faktët dalë dhe janë të publikuar, i lutën transmitojnë e pak se ju keni ngecur vetëm këtu. Jo, jo, se nuk mund të transmitojnë të gjithë. Jo, jo, vetëm momentin, insertin, në momentin që unë i drejtoj priftit telefonin, së bashku me videon e zbuluar, me më fali, me screenshotin e zbuluar, ku zonja është nudo, dhe prifti... është një foto.
Nuk janë foto, janë screenshot të videos, zotri. Janë screenshot të videos që gjykata do të. Kjo foto nga Ushmar, sa nuk e kuptoj ku është diferenca. Këto prandaj nga rrjetet sociale Facebook, inteligjenca artificiale të tilla. Kanë shkëmbyer me njëri tjetrin. Zotë Çako, nëse nuk e fakte mos bëj. Po mohon të vërtetë, po sa më tregoj. Po ta tha, zotë Çako, s'është pak, të lutem, s'është pak që shaka mirë. Jo, dëgjon shumë mirë, na dëgjon shumë mirë zotë Çako, kam përshtypje. Dëgjon shumë mirë. Nuk e se i boka vetë zotë Çako. Qisharake është pjesa që nuk po kuptojmë, po flasim të gjithë shqip dhe s'po kuptojmë me njëri tjetrin, sa ato që Paloma dhe Zhaku konsiderojnë, fakt ju nuk e konsideroni të tillë dhe unë dua të ju pyes, çfarë konsideron urdhro? Tani më fal, lutem. Çfarë është kjo? Kjo është një foto e mani që nuk duket fare, është një fytyrë aty. Janë disa, po nuk mund të nxjerrë foton nudo në ekran zot Çako. Do të nxjerrë WhatsAppin tonë personal foton. Jo, si kuptoj. Si thotë Mitropoliti, dëgjoni. Mitropoliti vjen i merr zyrat e Top Channel. Mitropoliti thotë, na sillni faktet. Nëse të vit me kërkesë zyrtarit i marrin në zyrat e Top Channel. Nëse ju nuk i bëni publike, çojini Mitropolitin Beratit. Po si mund të nxjerrin ora 20 të mbrëmjes? Nuk është kjo çështja, zoti Çako. Nuk është çështja a i publikojmë apo nuk i publikojmë ne, po themi, fotot nudo të një zonje e cila ka ardhur të denoncojë se kjo është fakt. Po bra. A do analizosh mbi fakt? Nuk kjo është fakti, ju analizoni mbi fakt. Një zonje e cila po i sjell Rudinës, gazetares së Fix Fare, foton e saj nudo po mashtron? Po ashtu e nisi ky zotri, është ajo që ti zotri, është nënë e dy fëmijëve, është dhe gjyshe. Jo, dhe në këtë moment fëmijët e saj po nisin analizën e vet, duke folur për një prostitut dhe unë nuk besoj që zgjedhja e të treguarit të kësaj copës dhe të Biblës është rastësore. Mendoj që insinuan diçka. Dhe edhe një herë po ju them, ju mendoni që ky zotria është një përfaqësues shpirtëror? Mendoni që misioni ti më i lartë është dashuria për Zotin? Unë nuk e mendoj dhe nuk e besoj. Dhe mendoj që edhe ju sot e shpjeguat shumë shumë mirë. Është pamundur të flasësh me dinë të shohuar faktin. Ai duhet të kishëruar automatikisht. Dhe mbi të gjitha, Prifti e pranoi vetë që ishte portreti i tij. Jo, zoti Çako, është pa, më fal, nuk duhet të bëjmë fare pa në këtë pikë sa më mjafton pozicionet të Priftit, po ne kemi shumë material, po nuk vetëm kjo foto. Vetëm momenti se vetëm gjë se unë nuk dua fare të bëjmë pal në këtë bisedë, dua të flas thjesht dhe qartë me ju. Po, qartë, urdhë. Flasim vetëm bashkë, pra pa ndryrjen e Zhakut apo të Rudinës. Më thoni ju, çfarë nuk ju bind te faktet që patë, se unë e ndoqa, e kam dikur dy herë emisionin në YouTube, se doja ta kuptoja mjaft mirë. Moj të lutem shumë, unë nuk shikoj asgjë aty, që është provokative, unë thjesht shikoj, dëgjoj, se nuk shikoj asgjë aty, e foto nuk shikoj asgjë, po unë dëgjoj, akuzën e një grua, që kishtë edhe burri në kra, më falë, që më bëj një prifti, kaqë. Fal, ju besoni që në një televizion si Top Channel në orë 20:00 do shihni foto nudo? Po mirë, më në mos e nxjini publikisht, çoja në mitropolis po të... Po të vi në zyrat e Top Channel dhe ti marri se po vin institucione nga më të rëndësishme që nga të drejtësisë deri tek të tjerat vi në zyrat e Top Channel dhe i marrin faktet.